Jam këtu për të reguar sot vërtetën mbi parkun energjetik Porto Romanos, masterplanit cilit u miratua për para dy ditësh në mbledhjen e kërë të rrëshës. Dje Zoti Rama në një pronocim të ti publik e sulmoi këtë projekt, në përmjet argumentave të gënjeshtërt, me një gjuhë manipulative, dhe për mendimin tonë në një përpjekje qesharake, për të shmangur vëmendjen e opinionit publik, mbi humbjen e tij në zgjedhje dhe të partisë që ai ende kryeson. Sidoqoftë, kemi detyrimin publik për të bërë transparencë mbi këtë proces. Së pari, projekti për ngritjen e portit energjetik në Porto Romano është një projekt i cili daton që në vitin 2003. Në të gjitha vendet e Bashkimit Sot Evropian ka një park energjetik. Dhe jo vetëm në vendet e Bashkimit Evropian, por në të gjitha vendet e botës, nuk gjendet qoftë edhe një vend i vetëm i cili nuk prodhon energji nga tecet të cilat funksionojnë me qymyrë.